Për 26 nëntorit, tërmeti e transformoi dukshëm pamjen e qytetit të Laçit. Në lagje numër 4, vijon shembja e 7 pallateve të mbetura në këmbë, pas dëmtimit që pësuan nga lëkundjet e forta. Fadromat e IKMT-s vazhdojnë prej të hënës shembjet, ndërsa zona është boshatisur. Policia vendosi edhe një perimetër sigurie për të mos lejuar kalimin e banorve. Kryetare e Bashkisë së Kurbinit, Malinda Cara, u shpreh se pas shembjes do të fillojë menjëherë pastrimi i zonës nga inertet. Ato do të depozitohen në afërsitë të autostradës. Tat pallatet poshtë rrugës të lagjes nr. 4 janë drejt përfundimit. Është menduar një vend depozitimi i përkohshëm për grumbullimin e inerteve dhe pastaj në hapin e dytë edhe për menaxhimin e tyre për t'i transferuar në landfill. Por bashkia ende nuk ka një plan se ku do të bëhen ndërtimet e reja, që pritet të realizohen nga donacionet e qeverisë turke. Nuk është vendosur akoma, do ndërtohen po aty ku janë, apo në një zonë tjetër të Kurbinit, po studiohen 2-3 zona për bërë projektin, që në momentin që do kemi konstatimin përfundimtar, do i hapim edhe përgjigje. Ndërsa pjesa më e madhe e banorëve të prekur janë sistemuar në hotele dhe shtëpi me qira. Në fshatin Borizan të Krujës, një nën me dy fëmijë jeton prej 24 ditësh në çadër. Ajo kërkon ndihmë pasi kushtet janë të vështira. Dy fëmijë vegjël e kam, gocën e kam 4 vjeç, mos e djalin e kam 7 vjeç. Të kushte bënoj të këtë çadrë, pija, qajnë, fto. Çadrën kemi frikë, në nejtë në çadrë, kemi shumë frikë, mija të rinë të shalë. Ndua të shke në shkollë. Po? Dhe dua të rrinë në shtëpi. Në zonat rurale, ka shumë familje të tilla të cilat duhet i kalojnë netët e ftohta të dimrit në çadra, pasi autoritetet nuk i kanë dhënë asnjë përgjigje nëse banesat e tyre janë të banueshme ose jo.